nuk do ta shikoja fare këtë që çfarë do doja unë, edhe duhet ishte kjo shifër më e lartë, apo duhet ishte kjo më e ulët, se kjo është thjesht një votë që është e imja edhe kolegëve të tjerë në studio. Domethënë nuk funksionon fare diskutimi në këtë formë në momentin që bëjmë sondazhe, se ne kemi shifra përpara dhe ne themi që pse mendojnë kështu njerëzit. Kështu që njerëzit e mendojnë kështu dhe ky është fakti. Ne duhet analizojmë tani pikërisht të faktin që kemi këtu përpara. Kështu që unë kjo është arsyeja që mendoj që nuk shkëputemi dot nga shifrat, edhe sikur ato të jenë njësoj javë pas jave, sa ato tregojnë janë tregues. Nëse nuk ndryshojnë, janë tregues. Janë tregues edhe për partinë pushtet, janë tregues edhe për partinë opozit. Për partinë pushtet është që ruan instikamin fort, për partinë opozit është që nuk po krijon dot frym për të përfituar edhe për të për të ndryshuar, për të afruar rezultatin nga java në javë, se po afrohemi në periudhën e zgjedhjeve. Kështu që në të gjithë këtë diskurs nuk mendoj se ka pasur një element jo pak të rëndësishëm edhe bërja e listave. Sepse kemi thënë më përpara që në sondazhin e kaluar nuk ishin bërë publike listat, kurse në këtë sondazh kanë dalë listat, dhe kjo është një element shumë i rëndësishëm. Në 2005-ën, kur erdhi Berisha kryeministër, e dim shumë mirë që erdhi me kopin, me një frym totalisht të re, kishte shumë njerëz në atë kohë, që po bëjnë këtë diskutimi që bëjmë ne sot, që si ka mundësi që erdhi Berisha pas piramidave, pas 2000 njerëzve të vrarë në 97-ën, edhe gjithë gjërat e tjera. Po kjo nuk ka lidhje fare me çfarë mendonin ata njerëz, se Berisha erdhi, krijoi frym me kopin edhe me gjithë njerëzit e rinj që solli, kurse në listat e tanishme nuk është se kanë një frym, nuk kemi parë ndonjë personazh të ri, nuk është se erdhi dikush që ty të ofron shpresën dhe thua që ora edhe unë dhe këtë individin e besoj dhe dua t'ja jap votën këtë individit, nuk po pyes fare se kush është ai, po po besoj këtë individin. Kështu që po opozitën, jo për PS. Kështu që tash këto janë treja që kemi. S'ka opozitë, opozita është vdekur, duhet pushkatuar, kemi thënë atë. Vrasim opozitën, çpetoj demokracia. Kështu që në këtë aspekt, domethënë mendoj që duhet i referohemi këtyre shifrave se këto janë në fakt mënyra se si do votojnë njerëzit kur të vijë dita e votimit.